të shtu në emisionin Drive Zone ju sjellim storje të shumta. Në Automania prezentojmë veturën BMW X6, çfarë veçori ka dhe shumë specifika të tjera. Vazhdojmë me një storje për platformën Kqyre Kerrin, një aplikacion i ri për veturat. Çfarë përmban ai e mësoni të shtunën. Në storjen e radhës flasim për veturat elektrike, më saktësisht për një kompani të taksive që operon vetëm me këtë lloj veturave. Për këto dhe shumë materiale të tjera, na ndeqni të shtunën nga ora 16:10 në Klan Kosova.